Unë mendoj që ka pasur shumë momente edhe të mira, përveç që ka pasur shumë debate dhe shumë edhe normal që ka pasur ofendime edhe këtë. Banorët i na konë qasisoj, që kërë ku marrë në për javës pare, ku marrë zarfën e zi që aty e ku matë vetën, diku dy të me shku me limit me ofendime. Edhe, po ka pasur edhe momente shumë fani, shumë mira. U bire një moment të mete, unë e mete ganija, që ato sarë më ka që u bire mete, po s'ka bosha. Aty ku kishë shumë, është një moment që së nëllë aty kishë që këna bo për punën në dritarës, diçka që tjetë që s'na kanë lëmë me marë pjesën në nej. Po. Ajo kom prej momente që mund kujtuat shumë që kom kishë shumë rana aty. Cëllin moment e kishë fshi? Nështë e kishë bo dhe njerë? Momente kërë ju më dalë jashtë. Atë moment? Qatë moment se kom pritë që dalë, dhe në që shumë kom shumë shakë. E konë shok, po unë të kompa para prakisht, të vogati, ju ke qenë shumë stres atë natë. Si me ta një zemra që të qka... Se ditë, se ditë. A disa fotografi të ke bo, vaj malla për dokë në... A, po, he raport, po, a dinë që... A dinë që... Lyp me bo foto, po, në he raport se... Më dohë me buce. Më thanë që të s'po bëm foto heqë, edhe dhëtë me bo foto edhe... Edhe në shumë i kam pak i natë i foto. Po, me në i natë i, po, pritaj me dalë foto kështë të dyqysh, edhe... Më tekën që atë natë, thash hajtë bëj foto. Po, qëka kështë bëhë ndryshë, nëse ishë vute edhe njerë këti ultimin? Nuk e di. Nuk e di për shkak edhe të banorë të qysh. Me në qovë se njënë me një të banorën, se besoj që në është ta kështë ndryshu pak lojën, veç pak, po jo kretë se atë... Qaj e menoj që më kam bojt, qaj e pjesë e lojës më në menoj që më kam mojt të publiku, se a me në kështë, pa marë për asë që faluja këm lujtë, se cilë banorë e ka zgjetë njërën me lujtë, në këm zgjetë që atë njërë.